Ja nuk e bëj, se dua ta vlerësoj më shumë veten se goca, po e kam shumë të vështirë të veproj pari. Dhe më ka ndikuar kjo gjë. Prandaj ku ka pas në një rastin ku ka pëlqyer ai shumë, kam gjetur një mënyrë, po jo të vetë vetë i pari, kam gjetur një mënyrë kështu dytësore. Edhe kjo me unë spias cigare, kështu që çakmaku shumë duhet. Të kompleksuar çuna, shumë të kompleksuar. Nuk është çështje kompleksimi, po thjesht nuk e di. Çfarë, nuk e bëj dot. Prandaj vuajn gocat sot, Vjeta. Gjitha gocat që janë bërë çunat më pjeshka se gocat. Nuk po flasim për pjeshka, po flasim për nektarina, ne, po ide është. Edhe ky është konstatim, edhe ndoshta termi pjeshka nuk është term shumë i përshtatshëm, qoftë për vajzat, qoftë për djem, po tani kur është çuni më fjalën që janë bërë çunat më të vështirë dhe duan që ti ngacmosh ose ti shkosh pas. Nuk po flasim për gasmin, ne. E ke gabim. Tani ti po thua që mua më vjen zor ti afrohem. Jo zor. Tani e kam kompleks. E ke po pra zor, kompleks një lloj. Nuk po flasim as për pjeshka as për nektarina, po flasim për mashkull dhe gocë. Ti na se vlerëson veten dhe qellon e shikon veten si pjeshk, bravo të qof. Unë e specifikova fation, mos bëllë ratë fjallës tani kodë me mua, unë e specifikova që termi pjeshk nuk është, po e thash në rëndon. Jo, pra ti më ofendove konkretisht mua, e kupton, sepse po flisja unë në rasin konkret, po flisja unë. Dhe unë e konsideroj vetë njëri, më të gjohë. Nuk është ofendim të ajo që thash unë, nuk ka një pjeshk, e kupton që të të thotë kjo gjë, është shumë ofendim. Në kontekstin që kanë qef quna, ti shkosh ti nga të mos. Jo, pra, unë e thash, ndoshta ti nuk e të gjohë. Ndoshta ti lodhë në rruga, se erdhe me nëzitim, po më të gjohë qikë mua këto. Thash, nuk ishte kjo. E pra, unë e vlerësoj shumë. Nuk u bazova tek ty, Fatjon, të rajo që thash. Jo, unë fola, u bazove të mua. Po pra, po përgjësia mund të. Më dije. Jo, çfarë dëgjoj unë nga vajza tani? Nuk e kuptoj pse të dogji kaq shumë. Bëre pikim, po flisja unë, po fola ju fola. Po pres sa dalëm jashtë. Po fola. Tani të ta bëj unë replikën. Fola. Okej. Ti ndosht ta thash ke ardhmë nxitim, është 37 gradë, të bën të vetën. Do të thënë unë jam keq. Më dëgjoj një sekond. Ta kuptosh se ndoshta se kuptove mirë, po ta shpjegoj. Thash, nuk është se vlerësoj veten më shumë se goca se duhet bëj pjeshkën si e the ti. Po thjesht e kam un kompleks të vjetër, nuk e di, ndoshta më vjen zor këtë që kam unë parë ose nuk e presion. Dhe gjithmonë thash mund të gjej një mund të gjej të dy. Po ti the kam kompleks. Po jo jam të vështirë. Të kompleksuar çuna, do të thotë. Jo, jam më të vështirë se gocat. Të kompleks shumë të kompleksuar çuna. Më të vështirë se gocat. Më të vështirë se ta. Ajo për të cilën se gocat. Ajo për të cilën po ankohen gocat sot, tha. Tu e përgjithsoj, pra nuk ishte direkte, është që çunat janë bërë më të vështirë, janë bërë pjeshka.